Mi mbrëma gjithë dhe dashur miq, ja kur i takohemi edhe sonte në personale. Kam të ftuar një njeri shumë special. Është artist, është rekordmen. Mi mbrëma, Sajmir Strati. Mirë se erdhën personale. Faleminderit për ftesën. 10 herë rekordmen i Guinness. Me 10 ekspozita mozaik, jo vetëm në Shqipëri, po në shumë vende të botës. Do doja ta dija si nisi rrugtimi me mozaikët, le ta nisim që nga Apolonia. Po e vërtet, është unë në rinin time kam nisur si restaurator i mozaikëve të antikitetit. Dhe është, si të themi, një dashuri me shikimin e parë. Kështu, ishte një magji e madhe të prekje ato mozaik të bërë 3500 vjetë. Dhe çudia brenda vetes ishte si ka mundësi në atë kohë pa mjete, pa si kanë mundur këta njerëz që ti realizojnë. Kjo më bëri që të edhe ky lloj kurioziteti më bëri që të futesha më shumë, edhe të studioja më shumë dhe hap pas hapi e kuptova magjinë, cila ishte ajo dashuri që ke ti dhe do ta nxjerrësh ta përcjellësh për gjithë të tjerët. Mozaiku është i përbërë me pjesë dhe çdo pjesë është një element që ti adhuron dikujt ose është një emocion që ti e ke do ta vendosësh, do të krijosh një imazh dhe ky imazh do të përcjellë dhe historinë jo vetëm tënde personale, por të gjithë asaj që duhet të shprehur ose të kohës kur është bërë të njerëzve që kanë jetuar në atë. Mirë, Sajmir, me qënë se nisëm pak edhe nga lashtësia, le të bëjmë një krahasim, kush është dallimi, le të themi, mes mozaikut modern dhe atit të lashtësisë, dhe sa e thjeshta apo e vështirë është sot të bësh mozaik? Po, mozaikët kanë nisur me elemente thjeshtë, siç kanë qënë, le të themi, gurët e papërpunuar, që kanë qënë më të hershmit, janë përdorë për të dekoruar, le të themi, dyshemet, sepse nuk kanë qenë në sistemin vertikal atëherë, nuk ishte teknik. Dhe fillimet kanë qenë vetëm në sistemin horizontal, po themi, dyshemet. Dhe bëheshin, si ju thash, për të treguar, për ndoshta dhurat, le të themi, perandorët të bënin dhurat, grave të tyre, një dhomë të mbushur, në mozaik. Dhe mozaikët e lashtësisë kanë ato elementet më pas të mermerit, të granitit, të ndarë në katrorë. E veçanta ka qënë, nëse do të duham të dim se kush ka jetuar në atë ambient, atëherë duhen parë sa bordura janë vendosur anash dhe cili është elementin në qëndër. Dhe sa më shumë bordurat kishte, aqë më klas ka qënë personi që ka bërë. Ka porositur, le të themi, mozaikun, edhe sigurisht që ka ngrënë një kohë të gjatë për të realizuar, sepse sot janë mjetet më të avancuara. Për një kohë të gjatë, le të themi, shumë vite qëndroi po ashtu në atë sistem, rreth 3500 vjet ka qëndruar po ashtu me të njëjtët element, të cilët përsëriteshin. Perandoria romake ka pas elementet e vet. Huazoi disa nga ajo Helene, do të thënë, por ajo që e bën më interesante është që kudo që kanë shkuar, kudo që kanë shkelur, perëndorët kanë lënë shenjat e veta. Dhe çfarë mua më bën përshtypje është që në të gjithë mesdheun janë të ruajtur shumë mirë mozaikët, si duket është edhe toka edhe klima që i ka mbajtur shumë mirë. Për fat, në Shqipëri, ne për sipërfaqen që kemi, jemi të lumtur, sepse jo për ato që janë zbuluar, po për ato që do të zbulohen, sepse ka akoma shumë, që kemi shumë mozaik në tokën tonë. Është vetëm, le të themi, vetëm 7 ose 10% mund të jenë zbuluar, ka akoma. Mozaiku modern fillon pas viteve 900, themi. Është kryesisht me elementet e porcelanit që është futur, do me thënë, edhe si porcelani është shpikur herët, por në Europë ka ardhur shumë herë më vonë me përsosjen e teknologjisë, sepse është ajo rëra e kuarcit e përbërë me disa elementet tjerë që kryon porcelanin, ka qenë bërë në Japoni dhe në Kinë, më pas filloi Spanja me kulturën edhe arabe që erdhi, sepse janë këto invazionet, lënë shenjat e veta edhe në teknikë edhe në motive.
Sot përdoret, mozaiku përdoret patjetër, është gjithmonë ka ngelët ajo pjesa që është pak si art kështu themi elitar, sepse edhe ata që realizojnë nuk janë me shumicë. E vërtetë. Dhe sot përdoret atje ku duhet. Nuk ka teprica, sepse zakonisht që të bësh një mozaik duhet të ketë një vend të caktuar që do të jetojë për shumë kohë. Se kjo është diferenca midis mozaikëve dhe veprave tjera të artit figurativ. Përjashtojnë këtu skulpturën në bronzë që mund të rezistojë. Të tjerat kanë një kohë limituar sepse janë materialet me të cilat realizohet. Kurse mozaikët kanë këtë fat që mund të qëndrojnë me qindra vjet, 500, 600, 1000 vjet mund të jenë. Mirë, flasim tek rekordi i parë Guinness Da Vinci-t. Unë e di që ka një histori shumë interesante me këtë rekord. Si e kujton? Po, e para është të bësh një rekord botëror Guinness, po. Edhe do të mendoja që çdo fëmijë ka këtë, që në fëmirin e vetë, kur shikon kuriozitetet, si janë bërë, si edhe është ajo dëshira, po si kur unë t'jeme, dhe ndoshta ka qënë që herët. Ja, ndërkohë dhe po e shohin? Po, ka qënë herët si dëshirë, letë themi, kështu që nëse unë mund t'i isha rekordmen, letë themi. Dhe ka kartë shumë, përveç dëshirës, pjesa tjetër e motivuar kjo dëshirë, ka qënë me një histori shumë të thjeshtë. Isha duke parë në televizor lajmet nga bota dhe moderatorja delë dhe me shumë zelë, si themi. Më në fund është teknologjia ka avancuar shpikur një printer i cili mund të realizoj edhe Gjokondën e Leonardo da Vinci deri në masën 92%, le themi, bashkë me frakturat që mund të ketë. Mirë po, më dukë si kur po e kryqëzonin. Thash mund të kryqëzohet Da Vinci, sepse është tjetër gjë riprodhimi dhe tjetër gjë që ta shikosh veprën, asaj aty ka shpirt, është tjetër dimension aty brenda. Mirë po, thash teknologjia do të ecë, më duk sikur po e kryqëzonin. Kryqëzimi zakonisht bëhet me gozhdë, dhe thash do të bëj diçka për Da Vinci-n që të jetë edhe e madhe dhe me gozhdë. Dhe që të mos ketë asnjë robot dhe asë një printer që ta riprodhoj. Dhe kjo ishte aplikova në rekordet Guinness në Londër. Si ishte kjo puna e aplikimeve? A besove që do të mund të arrije deri aty sa e vështirisht ta realizoje këtë mozaik në një hapsir të tilë, në një madhësi të tilë? Po, përveç dëshirës për të bërë një rekord, unë nuk isha në informacion plus, sepse sigurisht duhet të interesohesh. Sigurisht. Dhe pasi aplikova, ata kanë autoritetet e rekordeve Guinness janë shumë serioz, për edhe shumë të kaloj një sit që është e pabesushme. Ndërkohë prita për një përgjigje dhe më thonë Zoti Strati, nuk ekziston një kategori e tillë në rekordet Guinness dhe ne do të na duhet pak kohë deri sa të vendosim nëse kjo do t'jetë një kategori e re që ju të mund të filloni. Sepse procedurat janë të tilla, duhet marrësh okej nga Londra që ti mund të nisësh, pasaj do të dokumentohen gjithë ecuria. Qartë. Kështu që duke pas parasysh atë kushtin që nëse ne nuk të themi fillo, atëherë ti nuk e fillon, ose nëse ne themi që po, okej, kjo është një kategori e re, ose dikush tjetër e ka bërë, por është në këtë dimension, sepse dimensioni e bën rekord Guinness, më deshtë prisja, fatë ishte se para, kjo histori është në vitin 2006, në vitin 2004 unë isha pranuar antar i Shoqatës Britanike për mozaikët modern, dhe pas gjithë interesimit që le të themi komisioni i rekordeve Guinness, bëri, atëherë tha, po, kjo do të realizohet, është një kategori e re. Dhe ishte një gëzim shumë i madh, dhe bashkë me pjesën e gëzimit. Po frikë nuk pate për realizimin, apo kishe një lloj vetësigurie? Të them të drejtën, emocion,
sepse ishte për herë të parë Shqipëria do të regjistrojë një enciklopedi kaq prestigjioze. Themi është e vetmja në botë, është një licencë e vetme në botë. Dhe sigurisht që aty brenda ishte edhe frika, por këtë frikë le të themi e ndjeva më tepër sepse e prezantova te miqtë e mi. Unë do të nis të bëj një rekord Guinness dhe një rekord Guinness bërë me gozhd mozaik. Jo, e pamundur. Të gjithë më thonin është e pamundur. Atëherë thash po e heq frikën sepse kam një motiv. Tashmë unë do të përveç një vendosjes së një kategorie të re, do të heq edhe një mentalitet të vetë diskriminimit, sepse ishte arsye, ishte nuk ekziston në botë dhe Shqipëria s'është regjistruar asnjëherë. Automatikisht në mendjen e njerëzve do të thotë që shikon, ne nuk pranohemi. Kjo s'ka kuptim, edhe për mua s'kishte kuptim. Kështu që u bën dy motive. E para për të bërë një mirënjohje, le të themi, Da Vinci-t. E kam studiuar shumë dhe e ndjeja brenda vetes që diçka duhet bërë. Dhe e dyta për të thyer këtë mentalitet në Shqipëri. Sa i mirë, pse ky lloj admirimi për figurën e Da Vinci-t? Çfarë ju ka tërhequr gjithmonë më shumë tek ajo figurë? Leonardo Da Vinci është një gjeni. Edhe brenda tij ka pas, çfarë të them, ka pas shumë ide avangard ose ka qenë vërtet një virtuoz për mënyrën se si në kohën kur ka qenë, mënyrën se si ka shprehur ato shpiket, le të themi të tjera. I kanë bërë botës që të jetë më hapur, më ka pas një njerëz që u ka thënë diçka, nuk ka qenë aq e zymt pas gjithë këtyre historive që ka përjetuar bota, Europa, Italia, le të themi, ky njerëz ka qenë vërtet nga ata që ndrisin kështu. Edhe një dimension jashtëzakonshëm. Nuk kam fjalën për ta. Do me thënë, në të gjithë ato gozhdet që kam gullë, kam thënë një falemderit, ato kanë qenë 500 një gozhdet, 500 një herë i kam thënë falemderit. Ma dje ju, në bas të hartave të Da Vinci-t, keni ditur edhe qytetin e Firenzës. Po, si ishte më pas kur shkuat në Firenze? A ishte ashtu si në ato hartat e Da Vinci-t? Po, Da Vinci, Michelangelo, historitë e tyre nga kanë treguar që qëfar është Firenze. Për mua është një krye qytet i kulturës së rilindjes. Dhe vetëm e kisha lexuar, kur kam shkuar për herë të parë në Firenze, ai që më shoqëronte më pyet, keni qenë dhe herë tjetër strati këtu? Jo, i thash, nuk kam qenë. Po si ka mundësi? I thash, unë e di, kam lexuar. E di ku ndodhet, si janë bërë, çfarë ka në histori, është shumë e bukur. Shumë e bukur që ti njohësh nëpërmjet jo si një turist i thjesht, sepse vend ka në Firenze, ka vend për të gjithë. Por unë kam përjetuar një tjetër emocion sepse kam njohur gjithë personazhet që kanë qëndruar aty që nga familja Medici dhe historitë e artistëve. Mirë, tani me pak humor, si ishte harta e Firenzës krasi me atë të Tiranës? Tani, edhe hartën e Tiranës një italian e ka kompozuar, ose e ka projektuar, le të themi, po me humor po të them, Tirana ka një bulevard pa qytet, kurse atje ishte një qytet pa bulevard. Ndërkohë, shkojmë pak tek rekord tjetër i yti në Portugali, i cili bëri shumë buj, është mozaiku me tapat e shisheve të verës. Po, i ftuar nga Ministria e Kulturës dhe Turizmit të Portugalisë, sepse Portugalia është vendi që prodhon 50% të tapave të gjithë botës. Është vendi prodhues më i madh i tapave të verës për gjithë botën dhe ata e kanë pemën e tapës e kanë si simbol, kanë simbol të vetin. Dhe bashkangjitur do të ishte figura e shkrimtarit nobelist José Saramago, është një nga shkrimtarët që ata e kanë edhe atë simbol, donin të bënin dy simbole bashkë dhe të bënin diçka madhështore.
e pranova si ftesë, edhe pse do të ishte një dimension shumë gigant. Janë 157 metër katror, rreth 1 milion tapa, koha do të ishte vetëm 30 ditë. Ja dole ta bësh për 30 ditë mozaik, që ne po shohim. Ktu është vetëm një pesta. A këtu është i papërfunduar? Këtu është vetëm një pesta, është dhe një thënie e Ose Saramagos në portugalisht, është aty, po e them në Shqip, ka disa gjëra që nuk mund të shprehen dot me fjalë. Dhe më pas do të jetë edhe një peizazh i vendit ku është realizuar dhe disa elemente të tjerë të ja, po e shikoj. Këtu është i përfunduar. Dhe ka pas dhe një histori tjetër që unë se kam thënë asnjëherë. Rekordet Guinness mund të thyen edhe nga dikush tjetër, e kupton? Kjo pavarësisht se ka qenë për herën e parë është bërë me tapa në Shqipëri, që ishte vendosur një kategori të re, kurse këtu ishte detyrimisht një thyerje rekordit tim. Por gjatë kohës që unë po punoja në Portugali, në Francë, një grup artistësh gjithashtu po bënin një tentativë për rekord Guinness me me etapa dhe por 48 orë para se të unë të përfundoja dhe do të vinin nga Londra për ta certifikuar, na njoftojnë që në Francë është kryer si rekord dhe është bërë, le të themi, 135 metër katror. Ndërkohë unë kisha regjistruar për 122 metër katror. Atëherë na ngelëshim vetëm 48 orë kohë. Dhe kemi aplikuar sërish bashkë me organizatorët për një plotësim që për të kaluar dimensionin e parë. Sepse ne ishim brenda 48 orëve kishim kohë. Kështu që unë për 48 orë kam arritur ta bëj 157 metra katror. Mbaj mend ka qenë një emocion shumë i madh i organizatorëve sepse ishte bërë festa gati. Ndërkohë, unë kisha ftuar dhe ambasadorin tonë në Portugali, Edmond Trako, një person shumë i mirë, një mik i mirë i vi, tashmë, sepse më inkurajoi. Domethënë ishte i vetmi shqiptar të gjithë dhe u thoshte, shiko, sa i mirë ju e dini që ne jemi shqiptarë dhe ne shqiptarët kur e themi fjalën, unë nuk kisha kohë as të flisja, më duhet që ta... Dhe për 28 orë, unë jam një konsumator i cigareve, mirë po ka qenë i vetëmi 2 ditë që unë kam pirë vetëm 3 cigare. Kjo do të thotë që... Imagino se qëfar pune përkushtuar për t'ja dalë normalisht. Absolutisht, asë sekund, dhe kjo ka qenë një sfidë shumë e bukur. E bukur dhe e vështirë. Sigurisht, dhe e vështirë. Edhe vështirësia kalon më pas, sepse është ajo kënaqësia. Nuk ka njësi matë se... Vërtet shumë e bukur. Por nuk do të mbetemi vetëm tek këto dy mozaik të parë që ne i ndoqëm edhe të shoqëruara me foton monitor, pasi ju sa i mirë keni dhuruar dhe Kosovës dy mozaik. Njëri është ai me fasule i Shqiponjës, dy krenare, edhe ai nën Terezës me kapse. Me kapse të telit, po. Atëherë shumë interesante duken. Çdo rekord ka një histori të vetëm. Në vitin 2012 ishte 100 vjetor i pavarësisë së Shqipërisë. Dhe unë ndodhesha në mos gaboj në Gostivar, ishte i ftuar për një ekspozitë me artistë nga trevat e Shqipërisë, aty ishin edhe artistë nga Kosova. Dhe më thonë, sa i mirë u ke menduar diçka për 100 vjetorin, po e tash për akoma s'po gjej një vend. Duhej një vend sepse historia para se unë të vendose se çdo të bëja, ishte kjo. Shanghai Post më dërgon një set me pyetje dhe ndërkohë unë isha mbajtës i 6 rekordeve dhe një nga pyetjet ishte: Zoti Strati, ju keni vendosur 6 kategori të reja në librin e rekordeve Guinness. A keni menduar ndonjëherë ju që të thyeni rekordin e dikujt tjetër? Tani kjo pyetje vinte nga Kina dhe thash, po shikoj çka kanë për kinezët njerëz që t'ju kthejnë një përgjigje dhe aty shikoj që kishin realizuar një mozaik 60 metrë katror me fasule. Dhe përderi sa ishte 100 vjetori, thash po bëj një flamur të madh, që është ushqimi ynë shpirtëror,
dhe t'i bëj një po tjetër ushqim që ne kemi tradicional, që janë fasulet, dhe me këtë rast po thyej dhe rekordin e kinezëve. 3-1. Dhe miqtë e mi artist në të Kosovës më thonë të lutem në qofë se ke një ide, ne kemi dëshirë të bësh në Kosovë. Edhe këshu vendos. Me njëherë kemi filluar pregatitjet dhe aplikimin dhe për 25 ditë është përfunduar në datën 27 nëntorë. Çfarë dimensione? 63 metra katror, do të thotë 60 metra kishim për kinezët, unë i bëra 3 metra më shumë, sepse edhe vendi ku realizua ishte në hollin e një hoteli në Prishtinë, Hotel Prishtina, që ishte mundësia, do me thënë me arkitektet, kemi bërë të pamundurën që të pastroni një sipërfaqe 63 metra katror. Po monumenti i të madhes nën Tereza me kapset të robave, pse zgjodhet pikërisht kapset për ta bërë këtë mozaik? Po, ishte me njerë pas shëntërimit të nën Terezës, janë emocionet bukur, edhe kujtimet bukur, një kërësi. Atë edhe unë mbeta një moment duke parë jashtëzakonisht të bukur. Dhe doja të bëja diçka të tipit shumë të veçantë, të paralizuar në njerë me i material. Kushtet në rekordet Guinness janë që duhet jetë material industrial i gjendshëm lehtësisht. Jo si në rastin e gurve, mermerve, porcelanit, i cili përpunohet për para se të... Dhe nisur nga kjo, e kisha menduar diçka të madhe për në Terezën, por materialin ngelet, se ndonjëherë gjen subjektin, nuk gjen materialin, ndonjëherë gjen materialin, duhet i gjesh një subjekt. Atëherë, përshikoj, ishte kohë e lëvizjeve shumë të mëdha të refugjatëve nga lindja e mesme, diku në një vënd të Europës, shikoj disa tela kështu. Dhe të them sinqerisht, më erdhi shumë keqë. Thash, ta njerës vetëm nën Tereza mund t'i... Do me thëmë, vetëm një lutje e saj mund t'u japi pak shpresë, sepse gjithçka edhe autoritetet e bashkimit e Europian shumë të ngurt në... Edhe i kam përjetuar, atë moment, lajmet në... Këtu të ne jepen kështu shpesh edhe shpesh, mundesht të shikoja disa erë, po aje që më bëri për shtypje ishin mbledhur në një tryezë, samit ose diçka tjetër, diçka e tilë, dhe këta zyrtarët me ato fletet kapur me ato kapsen e telit. Thash, mirë fletet, po dhe kapset e telit ikin dëmë, sepse asgjë nuk përshkon për paqen. Kjo ka qenë ideja dhe aty e mendova e dija që do t'ishte shumë e lodhshme, ishte një teknik që se kisha përdorë kur. Sepse zakonisht bëj në një provë para se të njësë një rekord për materialin dhe aplikova, më thanë, jo nuk eksiston, tashmë i dija procedurat e gjitha, ishte rekordi 10 dhe ftesa ishte nga Muzeu i Kosovës, kjo ka një sipërfaqe prej 10 metrë katror, është vendosur në një hall të Muzeut Kosovës dhe ata e kanë mirëpritur jashtëzakonisht, ashtu si dhe në gjithë botën kishte një eon shumë të madhe, jo vetëm se ishte nën Tereza, për edhe një kategori kaq e vështirë. Ministria e Kulturës të Kosovës e propozoi dhe parlamenti e aprovoi që kjo vepër të kaloi aset në ruajtje të shtetit në të njëjtën ditë me deklaratën e pavarësisë Kosovës, edhe ja u di vërtet për faleminderit, sepse ndryshe nga Shqipëria që rekordet e mi nuk janë ende të ekspozuar, Kosova ka bërë një hapër para dhe ka nderuar dhe nën Terezën dhe mua dhe Shqipërinë. Sajmir, në fakt shumë fatkeqësi që tek ne mozaikët e tu nuk janë të ekspozuar dhe mbahen diku të mbyllura. Pse ndodh kjo? Pse ky mos interesim i institucioneve ndaj këtyre, le të themi, është një vlerë shumë e madhe e jona? Në fakt, unë kam trokitur vetëm mediatikisht, për hirtë vërtetës nuk është se kam njoje me personat të politikës, apo të qeverive që vinë dhe ikin, jam anashkaluar politikës dhe... Mirë po, jam i hapur që nëse do të vinë një propozim, nëse diçka e tillë, të bashkëpunojmë, se jo. Sepse duhet të themi diçka tjetër që në Portugali me njëherë
një ditë pasi u certifikua rekordi, u fut në guidën turistike të Portugalisë dhe ndodhet vepra ndodhet në qendrën ndërkombëtare të kulturës dhe ata e kanë përnder që ta prezantojnë. Sigurisht diçka ngjashme duhet ekzistojë edhe tek ne. Një nga pyetjet më të vështira që unë ndeshem kur shkoj jashtë Shqipërisë, kam prezantuar mirë Shqipërinë edhe me veprat e mia, edhe me performancën. Por ka një pyetje, janë 7 rekorde në Shqipëri nga 10 që ti ke realizuar. Do të vim në Tiranë, ku ti shikojmë? Më thënë, kjo është një pyetje që ngel pa përgjigje dhe për hirë të vërtetës ndihem pa keq kështu në sigurisht. Megjithatë, unë do të thoja që jo vetëm shteti, sepse ne zakonisht duke qenë në një sistem hibrid, kështu trashëguar dhe ca mentalitete nga e kaluara, mendojmë që vetëm shteti mund t'i bëjë. I kërkojmë gjithmonë gjërat tek shteti. Po, unë do të mendoja që nëse i shërben turizmit të Shqipërisë, nuk mund të jetë një, mund të jenë disa biznese bashkë që të bëhen, duhet një sipërfaqe prej 200 metër katror, le të themi, dhe ky automatikisht kthehet në një mini muze, por me një vlerë që nuk e ka askush, sepse këto vepra nuk ekzistojnë të tilla në botë, aq më tepër që për historinë e rekordeve Guinness, e cila është edhe le të themi edhe në një farë mënyrë edhe historia e njerëzimit, ne për bashkohor për këtë kohë që jetojmë. Mbahen me fanatizëm të ruajtura të gjithë informacionet në Oxford, në Londër, kështu që këto përbëjnë edhe një histori, jo, sepse historia është ajo që ne lëmë, jo ajo që themi. Dhe më thënë, nëse bëhet diçka për Shqipërinë, në rastin tim, unë i kam bërë për Shqipërinë. Sepse shumë mirë, pas një suksesi mund të shkosh diku tjetër, dakord, në Portugali mëftuan, por gjithë pjesa tjetër kam synuar që rekordet jenë për Shqipërinë, sepse hiqet edhe një lloj vetë diskriminimi që ne kemi pasur gjithmonë, që ne nuk bëjmë, ne nuk vlejmë, jo, edhe ne dim të bëjmë, edhe ne dim edhe ne vlejmë, por nuk është mirë që gjithë inteligenca po ikën poshteron jashtë Shqipërisë, i bëjnë veprat e tyre, i bëjnë jashtë Shqipërisë, dhe detyrimisht fillon shuhet pak historia. Kjo do të ishte mirë për kulturën shqiptare, do të ishte mirë që të prezentoheshin, sepse nuk mendoj që kemi aq shumë vende ku mund shkojnë të shikojnë turistët, aq më tepër që është gjithë vjetor, si sepse zakonisht funksionon me sezone. E vërtet. Edhe këto unë nuk është se i kam nga vetja, unë kam pyetur dhe më kanë thënë që kështu do të ishte më e mirë. Kështu që po pres një ose dy ose tre shqiptar të mirë, le të bëhemi bashkë të bëjmë një gjë që të edhe unë uroj shumë të ndodhë sa më shpejt në fakt. Besoj se do të ketë. Duhet të ketë. Teksa po të dëgjoja me vëmendje një pyetje para sa i mirë, teksa po flisje për materialet edhe për projektin e Nën Terezës, për kapset e rrobave të telave, të cilat nuk i kishe provuar ende, cila është më rëndësishme për ty? Është mesazhi, subjekti që përcjell apo materiali apo janë të kombinuara, kë gjend më parë dhe kush është më rëndësishme? Po, materiali siç e thash është detyrimisht jetë industrial. Dhe ajo që brenda artit tim, jo vetëm për rekordet, se ne po flasim vetëm për rekordet, po është arti im si i shtrir shumë herë më shumë. Sot në botë është një lloj sëmundje industriale. Arti po industrializohet, gjithçka po industrializohet, do të thotë kjo është ajo lufta që po bëj unë midis artit dhe industrisë. Do me thënë, nëse industria e merë pat keq dikë që nuk vlen edhe bën një këngëtare të famshme, dhe se kjo është ajo industrializimi, të përdorin në mënyrat e tyre me mjetet e tyre. Atër unë po bëjt kundër, të në po marë materiale industriale, t'i kthej në art, po që t'jen unike dhe që t'mos riprodohen. Pak më parë, ne pam mozaikun me pipat plastike, e kam bërë në bashkëpunim me këto shoqatat për mbrojtjen e mjedisit, sepse, po ju themi kuriozitet, një element i tillë i pipave plastike do 300 vjet
që të dekompozohet në tokë. Kjo është e tmerrshme dhe është ajo pjesa që ne duhet ta mbrojmë ose ta riciklojmë. Ndaj dalet edhe pyetja patjetër që ka një mesazh. Nuk janë thjesht disa imazhe që kanë një dimension të madh me një material çuditshëm dhe janë rekord. Këto mund ndodhin në botë rëndom sepse ata që regjistrojnë librin e rekordeve Guinness e duan thjesht një herë dhe vetëm të jenë, kurse unë e kam përdorur edhe për një mesazh, sepse janë rekord botëror dhe kam gjetë edhe elementë që të jenë lehtësisht për të dalluar, sepse në krijimtarin time të përditshme mund të kem edhe abstragime të tjera, po për rekordet Guinness jam munduar që të gjej elementë që të kuptohen sa më mirë dhe sa më thjesht, sepse janë për të gjithë botën. Dhe unë jam i kuptueshëm si në Japoni, ashtu në Emiratet e Bashkuara, ashtu dhe në Brazil, dhe të thotë që kjo nuk është shumë e lehtë. Kjo do pak mençuri, le të themi. Lexojmë edhe shprehjen shpëto botën, e cila sigurisht është një mesazh shumë i qartë, anë mban. Është ne jemi mëkatarët, sepse aty është molla e kafshuar, e Evës dhe Adamit, dhe brenda saj është harta e globit, e tokës. Dhe ne jemi mëkatarët, ne dëmtojmë tokën. Toka dhe natyra nuk kanë nevojë për ne, ne kemi nevojë për to. Dhe rigjenerohet natyra, por do dojë shumë vite. Ndërkohë që sigurisht nuk mundem edhe pa u ndalur pak tek pjesa e të rinjve, si është interesi i të rinjve për këtë formë të artit në Shqipëri? Po, mozaikët janë studiuar që herët, nuk është se ka pasur shumë interes në Shqipëri, le të themi, edhe për ta si kulturë, si zhanër, për ta ngritur më lartë. Këto janë politikat që ndjekin zakonisht qeveritë, ministritë apo studiuesit, pak më pak sepse studiuesit qëndrojnë atje te pjesët më dokumentative, le të themi. Por interesi sot lidhet edhe pak me pjesën ekonomike, kështu që nuk është se të bësh mozaik detyrimisht duhet të jesh i pasur në Shqipëri, po flas. Dhe kjo i sposton pak, se mund të ketë talente plot, por që nuk jetojnë dot, thjesht duke bërë mozaik. Bëjnë diçka të vogël sa për vete dhe pastaj e braktisin sepse nuk shikojnë një të ardhme të tipit ekonomik. Ndërkohë, le të themi, unë kam një ide, kështu që gjej rastin të them. Për shembull, në Poloni vetëm 6% është e zbuluar. Dhe ne na duhet në njerë që të marim edhe restaurator të huaj, ose grupe studentës që vinë, ne i dim ku janë mozaikët, edhe pse nuk janë zbuluar, sepse ato kanë një kosto, kanë një le të themi, duhet shpenzuar diçka për t'i zbuluar. Pasaj, pasi i zbulon, duhet në mirë mbajtur. Është si një nënë, që të rrisi një fëmijë më pas të braktisë. Kështu që do të kisha një propozim që në shkolla e mesme artistike në Fier ose të kthej në një shkollë restaurimi që gjithë ta student që studiojnë pikturë njësoj si, themi, si në Itali apo si një... Duhet t'jenë pak më t'jenë të përcaktuar, pak më të përcaktuar edhe t'ken një rrugë për jetën, sepse të kesh sukses në artë duhet kesh një individualitet. Dhe ky individualitet është edhe kombëtar, edhe personal, pastaj për teknikat që ti zgjedh. Kështu që ne atë kombëtare kemi, sepse ekzistojnë. Nuk është se po i importojmë dhe po i vendosim aty mozaikët, edhe pastaj të themi që këto ndodhen në Shqipëri, jo, ato ndodhen aty. Mirë po, që dalin të rinjtë, do të ishte shumë mirë që tu jepe një dorë, do të thënë si themi, të përcaktohen edhe ata të motivohen për të futur kësaj rruge, që është shumë e vështirë, pa diskutim është e vështirë. Jo për nga ana fizike, jo për nga durimi, por që të merresh me mozaik duhet të dish matematik, të dish gjeometri, të dish fizik, të dish kimi. Janë dhe nuk mund të kaloj dot vetëm se ti ke talent për të vendosur disa gjëra afër. Pastaj është shpirtërori, është tjetër. Po ja u them. Kur bëj mozaik është njësoj si kur bëj muzikë, pse? I keni parasysh notat do, re, mi, që janë ajër të gjitha.
Tani një kompozitor i merr të gjitha bashkë, i vendosën pentagram dhe bën 10 melodika. Dhe po ti shikosh grafikisht, këto janë elementë të bashkuar bashkë dhe kjo është muzika, ha? Ose një poet, A-ja është këtu, B-ja këtu, dhe i merr gjitha këto, i vendos në një radhë caktuar dhe kjo është poezia. Dhe unë kur bëj mozaik, shpirtërisht jam aty duke bërë poezi dhe duke bërë muzikë. Por te pjesa edhe duke marrë këto elemente, duke i bërë bashkë, sigurisht. Pastaj të marrësh është ajo pjesa e alkimistëve, që ideja ose ëndra e alkimistëve për të marrë një element çfarë do dhe për ta kthyer atë në art. Edhe unë pikërisht të po bëj në fakt, se marrë një gozh nuk ka asnjë vlerë kështu, një vlerë ekonomike, një gozh nuk vlen hiç. Por të gjitha bashkë ato bëjnë një gjë që nuk ka të paguar. Kjo ishte shumë e vërtetë dhe shumë e bukur. Ne në këto momente, Sajmir do të çojmë edhe disa foto për t'i komentuar. Do të shfaqen? Po, kjo është foto e parë. Po, unë në fakt janë tre foto që i kam si mirënjohje. Mirënjohje ndaj? Këtu janë miqtë mi artist, është një nga Japonia dhe një nga Arabia Saudite. Dhe u jam mirënjohës për përkrajen, jo vetëm këtyre, por janë me qindra në gjithë botën, unë i kam miqtë të mirë artistët, ku do që janë, edhe ata që merren me mozaik, edhe ata që merren me poezi, edhe ata që merren me pikturë dhe që bëjnë gjithë një art të bukur, një art elitar dhe të bukur. Dhe zgjodha këtë foto që nëpërmjet këtyre dy personazheve t'u them faleminderit të gjithë miqve të mi artist që më kanë përkrahur, që më kanë inkurajuar, sepse ndodh që edhe braktisesh. Kurse unë nuk e kam ndjerë veten të braktisur dhe kjo është ajo që dhe element nëpërmjet veprave të mia e kanë njohur dhe Shqipërinë, sepse zakonisht thon nga Armenia, jo, i them nga Shqipëria, do të them kjo është. Këtu jemi në Vinci, në Firenze, në Vinci, në shtëpinë ku ka lindur Leonardo da Vinci. Edhe unë pak më herët fola, dhe është një mirënjohje e jashtëzakonshme për këtë gjeni. Dhe kam pas emocione jashtëzakonisht të mëdha kur jam futur një shtëpi e 1400-s, është e mbajtur shumë mirë dhe janë kujtime shumë të bukura. Kujtime dhe mirënjohje për atë gjeni të madh. Po sigurisht. Por më tepër duke ditur që aty është edhe vendi i tij lindjes. Po, është një tjetër emocion. Ai ka lindur, është shumë kjo është familja ime. Po kjo foto, familja? Dhe një familje shumë e bukur. Faleminderit. Komplimenta. Faleminderit. Dhe ju thash mirënjohje dhe unë jam mirënjohës sepse arti është sakrificë dhe ata kanë sakrifikuar shumë që unë të jem këtu ku jam edhe të bëj artin tim edhe për ata. A ka dëshirë ndonjëri nga fëmijët e tu sa i mirë të ecin në gjurmë të tua? Ata janë njohës mirë të historisë artit, lexojnë, por kanë marrë një rrugë tjetër në jetë që janë aty janë suksesshëm edhe unë i falenderoj sepse jam shumë krenar për ta. Por si duket na qenë ka shumë vështirë të rish pranë një mjeshtri të madh, le të them. E ndjejnë këtë gjë. E ndjejnë, po. Por i falenderoj edhe me mirënjohje të thellë për gjithë sakrificat që kanë bërë. Këto ishin fotot e përzjedhura, ndërkohë ne na mbetet të bëjmë edhe një lojë së bashku që unë zakonisht e bëj çdo ditë me të ftuarit. E personale, faleminderit Denisa. Zakonisht kam vetëm këto gogla dhe disa emra, por në rastin tënd Sajmir kam dhe këto kutinë ku janë disa objekte me të cilat ti mbase me disa prej tyre ke punuar, i ke përdorur si materiale në mozaikët e tu, mbase me disa jo. Ajo që ne do të bëjmë së bashku është unë do të lexoj një nga këta emrat që janë personazhe shqiptare të njohur dhe do më thoje se me çfarë nga këto materiale që unë do të ta jap kutinë dhe ti mund t'i shohësh vetë, ti do bëje një mozaik për këtë personazh, cilin material do përdorje. E provojmë? Ta shikojmë patjetër. Ja shkojmë me emrin e parë. Ti ndërkohë fillo zhbirilloj pak ato materialet. Aurela Gace. Për shembull, një mozaik i Aurelës, çfarë materiali do përdorje? Aurela është nga Vlora, është patriotja ime, kështu që me kënaqësi, me detin. Është edhe ajo. Asa mozaik i bukur do dilte. E di shumë mirë. Shumë. E përshëndesim Aurelën shumë. Po Ervin Çuli, drejtori i Teatrit Kombëtar Ervin Çuli,
për shembull, çfarë materiale mund të përdornim për një mozaik për të? Ta shikojmë pak. Nëse diçka që mund të ketë lidhje me teatrin. Ju uroj çelësat për teatrin e ri. Do ishte i vështirë një mozaik me çelësa? Nuk ka të vështirë. Nuk ka të vështirë. Ti e ke treguar më së miri këtë gjë. Dhe shkrijt me një emër tjetër. A, me Moza Ameti. Mozën e kemi patur edhe në personalet ftuar. Pa ta shohim njërë, çfarë do t'i përshtatej Mozës? Kjo është një punë tonë. Dhe ajo ka zhbiriluar gjithmonë. Vazhdem që ndrojmë tek mesazhi. Shumë lidhje e bukur. Deri më tani, kemi edhe tre të tjera përveç Halim Kosovës. Doktori. Doktorit. Kjo është një kops. Kops. Kam përshtypjen që nga materialet që janë aty mund të jetë më e përshtatshme? Nga këto që janë këtu, kjo është një kops. Ka bërë shumë njerëz të lumtur. E vërtet. Doktor Alimi. Edhe ka ndihmuar shumë njerëz që të sjellin njerëz. I ka kopsitur disa gjëra. Shumë e bukur. Por nëse do të bënim një mozaik me Robert Aliaj, çfarë materiali mund të rrinte për shtat figurës së Bertit? Berti, mrekullueshëm Berti. Me qënë se i ka front, i ka pak veçant. I ka të veçant, kujdeset për të ojë dyë. Vështjet. Ja, shkojmë me një tjetër emër, të shojmë kush nga ka rastisur Erzen Shkololli. Drejtori Galerisë Kombëtare. Drejtori Galerisë Kombëtare, po. Qëfar materiali mund të rrinte? Nuk e ditë. Një tap vere. Pse, për shembull? Nuk e di, këtë mendova që është e përshtatshme. E përshtatshme. Vera përdoret edhe për të pirë, edhe për... E vërtet. Kjo është një tap. Nuk besoj ka artist që nuk e vlerëson po, verën. Besoj, artistet janë diçka aty te... Arjan Çani. Arjan Çani. Nuk mund të mos ishte Arjan Çani në moment që ishte dhe miku i tij Robert Aliaj. Jam shumë kurioze të di për Arianin, çfarë materiali do përzjedhësh. Po, mund t'ja them, Arian mos i lër me shku, më ruaj pak. Një bris. Personazhet. Mirë. Shumë faleminderit. Faleminderit juve, shumë edhe për komplet investimin në shpirtin tuaj, edhe për rekordet, edhe për punët, projektet. Dhe të uroj dhe të doja shumë që ajo që diskutuam edhe pak më parë, që ato të vi momenti që të bëhet një shfaqje e tyre ku të gjithë të kenë mundësinë të vinë dhe të shohin, që edhe ne dinë të bëjmë gjëra të bukura. Faleminderit shumë për intervistën, faleminderit për emisionin tuaj të mrekullueshëm. Edhe do t'ju uroj çdo të mirë që të keni. Faleminderit Sajmir që ishe sonte me ne. Ndërkohë ne do të ndajemi këtu me Sajmirin, që na solli edhe projektet e tij dhe punë kaq të bukura, por jo me personalen, pasi kemi ende promon për të bërë.